Kosovës që ka dashur në këtë garë evropiane, këtë kompeticion, që ka qenë të luaj për kualifikim. Për rezultat direkt. Për rezultat direkt. Unë nuk isha luajt për me bo luajt mirë. Unë kisha dashur mi bo krenar, se ka qenë momenti ma historik me bo krenar Kosova. Dy kombëtare tona me morë pjesë në Evropian, Gjermani, Kosovës po i largohen aja pjesa e izolimit vizav, ku mundër gjithë me shku me pa më rëthu, ku kem shumë rëgjimtar atje, a ka qenë bukurime a mëllë se dy kombëtare tona me lujtë në Evropian, Gjermani. Mendoj që këtu është bërgabimi, por tashtë nuk mund e mirë këtë bra pa kënanë.